Ministria e Kulturës Elva Margariti u shpreh sot me anë të një postimi në faqen e saj zyrtare në Facebook se fal projektit të rijetëzimit do të dalë në dritë me gjithë madhështinë e tij mijëravjeçare Amfiteatri I Durrësit, I ndërtuar në fund të shekullit të parë pas Krishtit dhe I zbuluar në vitin 1966 nga arkeologu I njohur Vangel Toçi, duket se do të kthehet shumë shpejt në një destinacion turistik për qytetin jashtë sezonit të erës. Amfiteatri I Durrësit ka arkitekturë romake dhe është ndërtuar në fund të shekullit të parë pas Krishtit, në periudhën e perandorit Trajan. Ai është fytyzuar për dy luftimet e gladiatorëve dhe të shtazave të egra për afro dy shekuj. Në shekullin e 5 pas Krishtit u ndaluan ndeshjet e gladiatorëve dhe amfiteatri nisi të braktisej. Në mjetiset e tij u ndërtua një kapelë, një kishës bizantine. Në muret e kapelës ndodhen disa afreske dhe mozaik. Boshti I madh I amfiteatrit është 127 metra, ndërsa boshti I vogël 103 metra. Për masat e arenës në forum ovale janë përcaktuar 63 dhe 39 metra. Monumenti është ndërtuar në vitin 1966 nga arkeologu I njohur Vangel Toçi. Deri më tani është zbuluar rreth gjysma e amfiteatrit me pjesën perëndimore dhe veriore të shkalloreve, si dhe pjesën e galerive. Tashmë me lajmin për rijetëzimin e këtij monumenti, shtohen shpresat për kthimin e tij në një destinacion turistik.